Shëndrimi është gjithmonë një festë e gëzuar. Prototipi i kësaj ceremonie është shëndrimi i tempullit Salomonit. E përmend këtë gjë sepse duhet t'ju kujtoj për diçka që thohet në këtë shëndrim. Pasi Salomoni ndërtoi një tempull të jashtëzakonshëm për 7 vjet, rreth 80.000 punëtorë punonin duke skalitur gurin, drurët e gjithçka tjetër, një tempull i mrekullueshëm dhe i madhështor. Por Salomoni kuptoi që diçka mungonte, sepse nuk janë vetëm gurët, duhet jetë prania e Zotit. Dhe mbasi bëri shumë sakrifica, flijime, tha një lutje shumë të bukur. I kërkoi Zotit që të ishte ditë e natë në këtë tempull. E ti mbante syt dhe veshët hapur për të dëgjuar lutjet e gjithëve që do vinë. Sa herë thotë që të mëkatojnë, thotë, e të kthehen, luten tek ty, fali. Dhe në darkë, Zoti u çfaq Salomonit një vizion dhe i tha këto fjalë. Fjalë të cilat janë shumë të rëndësishme edhe për ne sot. I thotë, nëse populli do përulet, e kushdo që ka mëkatuar do përulet, do lutet, do kërkoj fytyrën time, e do largohet nga gjithë rrugët e këqija, unë do ta fal atë. E dëshiroj atë, e dëshiroj dhe vendin e tij. E këto fjalë janë edhe për ne sot. Që kisha është një vend ku Zoti është i pranishëm, po ne duhet të afrohemi tek Zoti me prurësi, siç afrohemi para kungatës kur themi me frikë, perëndije, besë dhe dashuri afroni. Nëse na afrohemi me arrogancë, afrohemi duke ndjekur rrugë të këqija, ajo jo vetëm që nuk do jetë bekim për ne, po do kthehet në të kundërton. Dhe së pari kërkon prurësinë. Pse i kërkon prurësinë? Sepse prurësia është mbreti i virtuteve. E rrënja e çdo virtute të tjetër. Prurësia nuk është diçka për të çarë veten, e për të ndjerë keq. Prurësia është për të njohur veten. Kuptimi më i thellë i prurësisë është një dituri e madhe. Një njeri që e njeh mirë veten e tij reale, jo pseudo veten. Sepse gjithë njerëzit pa përjashtim krijojnë një pseudo vete, atë që ata duan të jenë ose atë që të tjerë duhet mendojnë për to, ose atë që ai ndoshta mendon se është. E kjo është pseudo vetja, e mbushur me krenari. Nëse ai do njohë veten e vërtet, nuk do gjej diçka për të qenë krenar. Shenjtorët pikërisht këtë ishin, sepse i njohën veten e tyre dhe ishin të përulur. Përulësia e afron Perëndin në zemrën e njeriu. Një mendje krenare e largon Perëndin dhe i përuluri merret me veten, nuk merret me tjerët. Kjo është arsyeja që përmend vazhdimisht një thënie të Shën Grigor Palamajit, që i përuluri merret me veten, krenari merret me tjerët. Sa herë që ne merrim me tjerët, duhet na vinë në mend kjo fjalë, e të kuptojmë që jemi krenar. E krenaria është gjithmonë boshe. Prandaj në literaturën asketike kështu quhet gjithmonë, lavdi boshe. Përulësia është njohuria e vërtetë. E njëri që është i përullur edhe lutet. E lutja e përullurit është e fuqishme. Lutje nuk do të thotë vetëm thjesht thua lutje me buzë. Lutja është i pungimi gjallë me Perëndinë e gjallë. Lutja buron nga zemra. Edhe kur nuk thohen ndoshta fjalët e duhura të lutjes, nëse është thënë me zemër, ajo është e pastër. Do të tregoj një histori shumë të shkurtër nga dituria e shkretirës. Në manastirat e famshme të Egjiptit, lashtë në Eritrea, kur Egjipti kishte me mira mujq në atë kohë përpara se pushtohej nga arabët, ishte një igumen shumë i shenjtë që ishte në një manastir të vogël në ishull të Nilit. Dhe ishte aq i shenjtë sa herë shkonte tek manastiri, vendoste rrasën, ecte mbi ujë sipër rrasës dhe shkonte në manastir. Dhe shatarët që ishin atje rrotull, midis tyre ishte njëri që toka e tij nuk prodhonte asgjë. E punonte, kujdese, po nuk prodhonte gjë. Dhe njërë duke i thonë bashkëfshatarëve, ta i thanë, pa lutesh ti? Jo, i thonë, po duhet lutesh. Edhe kjo zdinte asnjë lutje. E shkoj të akoj igumenit. E i thotë, urat, thotë, më mëson një lutje. U mundua i ti mëson të një lutje, nuk e mbatë të mandë. Mirë i thonë, shko dhe thuaj vetëm më shiro, Zotë. Kjo e falenderoj, i bëri me tani dhe u këthujen të toka e ti. E filloj punon të duke thënë më shiro, Zotë. Bas një muaj e harroj. E në vend që thonte më shiro Zot, thonte mos më shiro Zot. Edhe vazhdoi në atë formë. Atë vit prodhimi i tij ishte i zakonshëm. Prodhoi më shumë se çdo herë tjetër. Edhe me mirënjohje nga shi igumenit, mori disa pjesë ta shkoi t'ia çoj. Dhe e takoi në momentin që ai po vinte rrasën në ujë. Dhe i thot, "Urat i shenjtë, thot shumë faleminderit se më shpëtove me atë lutje.
Cilën lutje i thaj, se kishte kaluar një vit dhe se mban të mand. Ate që më thaj, mos më shiro o Zot. I thaj, jo, unë thash më shiro o Zot. Rasa filloj të gjyte. Edhe i gumeni e kuptoj. Shumë mirë e lutur, tha. Se ndonë se e s'kishte thënë lutjet e në duhur me bus, po e kishte thënë me zemër. E në të kohë rasa unë gritë për sëri. E kjo histori vjen për të në thënë e pikrish këte gjë. Nëse lutja nuk bëron nga një zemër e përullur dhe e pastër, ajo nuk është lutje e vërtet, është një mendim madhësi. Prandaj dhe Zoti kërkon këtë gjë përullësinë e të lutemi. E që të kërkojmë faqen e Tij. Kjo është ndoshta një idiom semitike, hebraike. Të kërkosh faqen e Zotit do të thotë jesh i devotshëm. Të ecësh sipas mësimeve të Zotit, e të bësh një jetë që është frymëzuar dhe drejtohet nga vlerat që vijnë nga mësimi i Zotit. Nëse ne nuk zbatojmë këtë gjë, atëherë jeta jonë nuk do ketë ndryshim. Nuk mund të drejtësohen, shkuan shëmpavli, dëgjuesit e ligjit, po zbatuesit e ligjit. Dhe ne mund të drejtësohemi nëse zbatojmë ligjin e Zotit, jo vetëm thjesht që e dëgjojmë. Dhe treta është që të largohemi nga rrugët e këqija, që të pendohemi. Pendimi ka qenë gjithmonë baza e jetës shpirtërore. Një popull që nuk ka pendimin, nuk ka as jetë shpirtërore. Një njeri që s'ka pendimin, s'ka as jetë shpirtërore. Pendimi që fjalë për fjalë do thotë të ndryshosh mendjen, të ndryshosh vizionin tënd mbi botën dhe mbi veten, e ndryshosh gjithçka në jetën tënde. Edhe gjithë gjuhët e tjera pak a shumë kuptim, tek kuptim ka. Në hebreisht thotë shuk, ka kuptimin që kthehesh, nga rruga e shtrembër për rrugën e drejtë. Nëse ne do vim tek Zoti me këto katër gjëra, Zoti do të dëgjojë lutjen tonë. Do na shërojë ne e dëshirojë edhe vendin ton. Amin.